Rehabilitimi i kanalit të ujërave të larta është një investim mjaft i rëndësishëm që po kryen bashkia Durrësit për të parandaluar përmbytjet në disa lagje të qytetit. Ndërmarrja e ushqyerjes kanalizimeve Durrës ka realizuar projektin për këtë investim me vlerë 45.558.751 lek, i cili rehabiliton kanalin e ujërave të larta që derdhet në det në zonën e Porto Romanos. Kryetaria e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka inspektuar këto punime e shoqëruar nga drejtori i ushqyerjes kanalizimeve Durrës, Parta Kovaci. Punimet në këtë kanal po kryhen në një gjatësi prej rreth 1 kilometër, që po pastrohet kryesisht nga bimësia dendur dhe mbeturinat urbane të grumbulluara ndër vite. 350 metra do të mbyllen me tombino dhe pjesa tjetër do të jetë hapur me karpata anësore betoni. Kryebashkiake Sako deklaroi se rehabilitimi i këtij kanali përmirëson situatën në periudhën e rreshjeve, ndërkohë që pas këtij investimi do të kryhet edhe rehabilitimi i kanalit në rrugën Gjelpërimi. Është një investim i cili vjen pas një periudhe shumë gjatë tranzicioni, ku në Durrës është ndërhyrë kryesisht me pastrim, po jo me mirëmbajtje të kësaj natyre dhe me ndërtimin e kanalit të ujërave të larta. Kemi një aks prej 1 kilometrash, i cili 350 metra mbyllen me solet dhe me të gjithë infrastrukturën përkatëse, dhe pjesa tjetër e kanalit deri te varreza do të jetë e hapur dhe e betonuar. Është një aks shumë i rëndësishëm, i cili duke u bashkuar me investimet të tjera të kryera në qytet për përmbytjet, do të përmirësoj situatën në periudhën e rreshjeve. Gjithashtu, pas këtij projekti, ne kemi ngritur një grup pune për të filluar rehabilitimin e kanalit tek rruga Gjelbrimi, e cila është edhe ajo një ndërhyrje shumë e rëndësishme, e cila do të ketë një impakt të madh në qoftë edhe në mjedis, po edhe në banorët dhe përfituesit të zonës përreth. Një pjesë e këtij kanali që po mbyllet me tombino është segmenti nga zona pranë spitalit deri në shkollën Demokracia. Dhe më pas nga kjo shkollë deri në derjen e det, kanali do të jetë i hapur, por do të jetë i pastruar dhe i rehabilituar. Ndërkohë që në këtë segment do të ndërtohen edhe vepra arti që do të jenë 6 tura për lidhjen e rrugëve dytësore me rrugën Aleksandër Goga. Ky investim parashikohet të përfundojë në fund të muajit tetor dhe do të sjellë një impakt mjaft të vlefshëm në parandalimin e përmbytjeve në disa lagje të qytetit të Durrësit.